Në 28 orët e fundit, në Korçë janë vendosur rreth 50 gjoba nga policia rrugore, e cila dy ditë më parë ka nisur aplikimin e gjobave për këmbësorët që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Policia është pozicionuar në zona të populluara të qytetit, në të cilat jo pak qytetarë shkelin rregullat dhe u gjobitën. Si fillim ndaj qytetarëve, është proceduar me këshillim dhe pas këshillimit po vendosen dhe masa administrative për shkelje të nenit 188 të kodit rrugor. Masa vendoset në bazë të kartës identiteti dhe karta identitetit mbahet si garanci deri në likuidimin e masës. Pas rrugëve me ngarkesë të madhe kalimtarësh, nën komisari thosë se përqëndrimi do të jetë edhe në rrugët interurbane. Në zonat urbane ka pasur ngjarje rrugore ku shkaktar të këtyre ngjarjeve janë dhe përdorusit e rrugës këmbësor. Një qytetar i gjobitur nuk e ka pritur mirë këtë gjob. Të gjezis është tërbot, ne të marrësh për këtë gjë, është kulbe. Smeret polici me këto gjëra. Pavarësisht se gjobat parashikohen deri në 2000 lek, policia rrugore e Korçës ka zgjedhur që si fillim të aplikoj gjoba nga 500 deri në 1000 lek, kjo edhe si një masë sensibilizuese.